Hej som se mi nám zamám Stevie, on je mám za. Sonia, já rychle mi nevidel těcet, když pár jsem jen z videos, moc haroni mi bůh, subscribe, channel, link, pro mě bůh pěj se. Ale follow mi se na Hamza bytuči pace, Hamza underline map TV, uvejz underline bytuči štol. Ale já rychle mi nevidel těcet, kůna kut video, kino mi lůjt. FIFA mobile niste nje. FIFA mobile niste nje, špresu mi upolči kjo video se kina bo FIFA, ma me FIFA 15 ose FIFA 16, po që ta jo të orë një risi, FIFA Mobile. Kështu që ma pësëve më lej për me ditë une, për me ditë une, që ju e pëlqeni këtë loj, futja një kanil, like soj videos, që ta shumë apë pëlqeni këtë loj, për me vazhdo alo me këtë loj. Kina me rytë Uvejzi kundra meje, ose Hamza kundra Uvejzit. Uvejz, sa ofër dhe e ki ekipin? 83. Uvejzi e ka 83 ofërë ekipin. Une e sërë këmë qelë e kam 61 ndokët, 61 ofërë, shtu që Uvejzi e ka ekipin shumë atë mirë sonë, po foti i shaldo ndër të mija edhe me fitur lojnë. Qështojnë sa herë, topi e rëmullak. Shemi me lojnë. Ok, ma pësëm dhe jenë aftu me lojnë, ku jam të lytë kundra Uvejzit, me një ekip shumë dopt. Kene me palëve që kjo ekipi jem, 61 ofërë, kurse... Që kjo është ekipi Uvejzit 83 OVR me Haaland, Odegaard, Ademi e shumë tjerë. Edhe golmoni nëse portierin e ka blokin, jene të e po favorit ka ma shumë ekipi Uvejzit. Pse se? Êshtë maj fort. Shtë që shpresojna me fitu. La, këmë më një shumë laka. Edhe më në janë njësi laki. Ajde, mos laki që këtë moment, mos... O blakë! Yes, ta mura topin. Shkojnë me një aksion. Centrat. O! Për pak me Alondin. Oj, mëre! Që e ma halondi? Ma lave t'i gollë ma halondi. Okej, ma sëmë dhe 1-0, edhepse gjithë shka është ndur të Uvejzit. Jeni të po. Uop. Pse une ma përpara se Hamza kam ndur. Pa e ka instalu ma përpara se une, dhe për ato e ka rrit ekipin ma shpejt. Me po që ish mu koqit! Hop. Mo, bre. Pas ore i një, që ashtu. Centro, mëre. Puej. Korna du të më thonë. Ske korna. Më duk si korna, se unë e bona që gjithën për n'gol. Ajde, Gabria. Nuk të ndroj. E hejka. Shënë mërë më kalu... Oke, ma fësa më lej, pjese e fordo këtë 1-0 për Uvejzin, shkojnë me pjesën e dytë. Oke, ma fësa më lej, uri këtë me pjesën e dytë, edhe pse kam shumë lak. Apet kam më munu, se edhe ekipit dopt, edhe lak, kam më munu me fitu këtë loj maksimum, kam e dhone edhe op! Mos mërë! Odegaard! Mos mërë, ajte po qëfar karte këtë Odegaardit. Unë maksimumi të unë është 82, Haalandi. Ale të unë. Ska me të lonë me hejtë për para. Martinez. Shire më dhe hejti. Edhe se kisha dhonë. Se tia kisha dhonë, a jo, veç. Ofsajt, ej! Ty, ofsajt, ej! Për ofsajt, ej. Ajde, yes.
Ta qitë i gomonin. E që qitë i gomonin? Me atë slide. Po slide po, e ti që më ka asit? Më ka koqit, s'ko mujtë as me shut, as kur gjo. Se rajle. Po shalojnë po. Ua e ke... O kam qef një adejnë të jove. Reina, qëfar super voleje! Reina! Këshire, ma family, qëfar super voleje! Këshire, uapa! Super gol! Gigi, tja qojna një emot! Qëfar super goli me Reinen! Okej! Okay. Puna, sa ma shumë, është ju vështërsu u vejzit! Sa kur a dhash këtë super gol, mu i me adhon edhe një super gol tjetër. Për pak. Penal! Penalti! Penalti, më fësë e më li. I'm king, I'm king, I'm king. You're king? Yeah. Që taj të kalzoj. Kusha king? Vipë se kam ekipin e dopt. Kusha king! Ej, kusha king! E po, po, se më dhe që farë goli. Oke, luje, edhe futja një shooting në gjysë e s'ka mejtë. 90 minut, rezultati 3-1, s'ka shansa më kri. Që? Më këthi, do shtë me thënë. Oke, më fësë më dhe, ma mërë meja që ka pëlqy që kjo video. Mos harroni me bëu like, share, subscribe, edhe shihemi në videon tjetër. Peace out.